Po bon gati për të ikur në drek, nuk kam shumë kohë se më ka rritur shoqja poshtë e pallatit dhe jam super në unes, por në gocat nuk mund dalim, po me kapin nuk e kemi në rregull. Dhe thash të lyhemi shpejt, bëjnë një retac të vogël buzëve, se kam i qik fiksim. Okej, tani mund t'ikim. Si bëj buzët unë gjigante, nuk i bon askush. Një diell të mbarë të gjithve. Të dashurit e mi, mirëmjesi si keni një. Deshta me u thonë se jam të gati për diçka shumë të bukur që jam të organizua këtu në Miami, por për tonë shqiptarët e mi që janë në Zvicër, për disa shqipër që i kam takua disa herë rastësisht rrugës, edhe me të vërtet kam me të në havi sa shqiptarë ka Zvicra, për atë ndoshta dhe i thëmë burrit tem, jam gati me kalua me jetua në Zvicër, por për tani jemi duke ardhë me festua ditën e gruas së bashkut me tona juve që jeni atje, po natyrisht s'keni nevoj marrë vetëm, edhe burrat mundeni me i pru me veti, me datën 7 mars, ju mirë pres, kena me kalua mirë, e di sa Ramazan, por së bashkut mundena me hagër iftar, kështu që ju mirë pres, shifemi edhe gjithat mirat. Por një gjë nuk kuptojo. Kjo tërë ditën që janë kosh, janë pajgjum. Pa pik, grimi, kina hyllu buzët tu, do me dajnë më hongër darë. Ku shkoj frej? Pse nuk shkoj? Karë, a shemë co. Pse nuk shkoj me fjetë? Do dhe me dajnë. Njerës punoni, po pas taj poni dhe i qik qef. Ku jemi?